Dhe tani, para se të firmos dekretin kundër ligjit antikushtetues për betimit e klana të antarve të gjykatës kushtetuese, kërkoj shprehjen e vullnetit tuaj. Kush është pro, ju lutem nga dorën? Këtu pas ka një kërkes tjetër. Nuk kënaqen me pak, nuk kënaqen me kaq. Duan që sot shpërndarjen e parlamentit fuqisë. Ju lutem, më duhet të firmos këtë dekret dhe do të them përsëri këtu për atë dekretin tjetër që e prioritet më shumë se ky. Bitë e Shqipes, ndisni celularët, ndisni trinjtëririnë Shqip, ndisni celularët. Në Shqipëri ka shumë politikan, prindrit e cilve kishin të parën Jugoslavin, pasaj kishin Bashkimin Sovjetik, pasaj kishin Kinën. Sot thonë që kanë Amerikën, po duan të kthejnë përsëri në Korenë e Veriut. Janë pasardhësit, ju lutëm se po na ndjekin të gjithë shqiptarët e Amerikës me hatrën dhe gjithë njerëzit tanë. Janë pasardhësit atyre që kur në fund të viteve 80 populli trimi rumanisht ekzekutojnë diktatorin e ti dhe shushujnë e ti, ata vanin përëtën në kukës për fjallën e lirë. Unë nuk e kam Amerikën të parën, unë të parën kam dhe të të kemë për gjithmonë Shqipërinë. Por Amerikën e kam të dytën dhe jam gati për irë të asaj që Amerika ka bërë për ne, për shqiptarët kudo, të bëj çdo gjë për Amerikën që nuk dëmton Shqipërinë dhe shqiptarët. Të flamur e mora Parisin, pasi kanë ardhur me dhjetra dhe me qindra shqiptarë nga Amerika, kanë lënë punët e tyre. Të flamur e ngrita në respekt të gjithë miqve tanë të mdhej në Amerikë, për kongresmenin Engel dhe për gjithë miqtë e asa konsën që kanë ndihmuar çështjen shqiptare dhe që do t'jenë gjithmonë gati për të mbrojtur interesat tona. Tani, kalojmë te betimi. Për betimi duhet flamuri Shqipërisë, flamuri kuqezi. A kemi parlament, a mos kemi?
për para se të bëj betimin tim si president i Republikës, si kryetari i shtetit, si komandant i përgjithshëm i forcave të armatosura. Kërkoj nga kjo studenti atë më ndihmoj që ta futë të flamur. Nëse gushti i shtetit, dhe organizata mafioze ndërkombëtare, që ka vite që luan me sovranitetin e popullit tonë, nuk e merë seriozisht këtë dekret, unë jam fjallë, në emër të këti flamuri, për cilin jam rarë mira, mira, besëmor dhe erojnë. Se në bas datës 15 mars, kur të përfundoj reforma zgjedhore, që është një kusht, nësë ata nuk do të marrin seriozisht popullin kuqezi që votoi sot për vdekjen e gushtit të shtetit. Unë, Ilir Meta, betohem sa të dekret nuk do të firmos tu, por do të firmos në mes të parlamentit, atje, në mes të krivit. Dhe do t'i bëj pyetje të gjithë popullit shqiptar, unë i pari dhe gjithë popullit kuqezi. Jemi populli që mbrojti më shumë se kushdo komunizmin. Jemi populli dhe vendi ku varën klerikët, ku varën hoxhallarët. Jemi një popull që jetën e hapim demokracinë, jo, liri demokracinë. Shumë prej jush mund kënë patur në njerë vëretje për tonin tim. E di, por duhet dini një gjë, që unë në publik për hirë të disa interesave shtetërore nuk kam treguar as 10% të krimeve që kanë ndodhur kundër sovranitetit tuaj dhe kundër edhe reformës drejtësie. Prandaj, dua të siguroj se kjo pranverë kuqezi nuk ndalet më deri në rivendosjen e plot të sovranitetit tuaj të rendit kushtetues, demokratik dhe llogaridhënës në Shqipëri. Dhe tani, do t'ju lutesha shumë, por e u Allah shfjallën me durim të nukë. Me durim të nukë. Me qetësi dhe me drejtësi. Tani, kam një lutje për të gjithë ju. E gjithë bota demokratike, të gjithë partnerët me integritet, që kanë respekt për popullin tonë, dhe nuk mund të ketë askush respekt për popullin tonë, në rast se dhunon apo ndihmon këtë sekt të dhunojë kushtetutën tonë. Se kjo kushtetut është votuar nga populli shqiptar, dhe në ndryshimet e fundit kushtetuese u votua me 140 vota, sikurse nuk është votuar asnjë ligj i thjeshtë në historinë e kuvendit të Shqipërisë. Kjo është kushtetuta e popullit të Shqipërisë, kjo është kushtetuta që e bën Amerikën, kushtetuta që e bën Europën, dhe ne do ta mbrojmë edhe me jetën tonë. Dhe lutja e fundit. Lutja e fundit për ju, ju lutem, mos jepni alibi i buqisisë, ju lutem, asnjë mimoz mos hidhni tek institucionet, se mimozat nuk hidhen, ato dhurohen, dhurojani policëve tanë, kudo që t'i takoni. Mos harroni, se nga sot, në të vetëm institucion kuqezi që jemi këtu, nisë marshimi i popullit kuqezi
për të rivendosur sovranitetin e tij dhe për të mbatur shumë shpejt të gjitha institucionet në këtë bulevard dhe në gjithë Shqipërinë. Kush e zi? Zëri i popullit, zëri i Zotit. Zoti e bekov Shqipërinë. Jemi popull Shqiponjës. Dhe Shqiponjat fluturojnë me të mlarë. Falenderimin më të përzemër për bashkëqytetarët tanë që erdhën nga Amerika, nga Anglia, nga Franca, nga gjithë Evropa dhe nga gjithë bota. Falenderit profesor Lelio Biancos që na ka zgjedhur të vijë për të sot këtu me ne. Shqipëria si gjithë Evropa, liri, demokraci. Dhe tani, paqësisht kudo, drejt familjeve tuaja.